Où est Zot Naru? Ah, coucou! On vous donne une trame! Zot Naru, Me çfarë jancun komburrat e veut si në kotë Skënderbeut. Unë e para. Si edhe. Si edhe. Si edhe. Si edhe. Si edhe. Si dimë vla? Ah, oke. Prit, tani si edhe Valentin. Kjo këtu apo kjo këtu? Si edhe. Valentin, si edhe. Qa është bravo? Qa ta kjo e pi? Cilën se kjo e pi? Këte këtu? Po. Kuqen. Kuqen? Sa i madhë është zoti mërë, wow! Hajde se edhe t'i kërë përë, shiposh! Hajde se edhe t'i kërë Wow! Bosh! Ha, bosh! Jo, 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 të... O, ta, zemrën! Që ke ta? Në qa është? Qa është? Po t'i është? Po t'i është ka? Qa me bosh? Elisabete, pilë tatën. Pilë! Bosh! Qa është e sen? O, ja me zotin, nëllë të kam thonë 1 000 000 herë. Bosh! Bosh, publik i dashur, bota e Valentinës, bosh! E, Andrea, te! E, kuku! O, kuku! Qa është e jo, për zotin? Elisabet se pi unë tatën. Jepi! Si ka zëshë ka kanë? Kuku! O, zotin, a i keqë shumë? Qa është? Cilën këtë? Qa është, në hatë pak? Sa shumë e bëstë në mush. Këtë dikë shë kanë qërë, kam kimi qitë zore mush këni. Bas, ti që është vesë. Ufull, ufull. Dukë si vesë. Pije për hanë, se vesë është mirë, për që vesë. Vesë, pasha dhe. Ja, u se pi vesë asë në dhe kur, ja, roja. Ja, ja, ja. Pije mërë mo? Po. Pije, porca. Eee, do të Ja, ja. Zëtë paroj. Ja. Nëse ta pi unë ty, Elisabet, nëse. Wow. Ishte njerë jo imi. Bo, zotë në. Adin, hasht një Valentin. Bosh! Bosh ashtë. Bosh ashtë. Jo, jo, edhe një herë, edhe një herë. Bosh ashtë, që ku ashtë ajo? Ata të... Po jo, ajo, të zashtë. 800. E ke atjetë. Tetëm ke tetën, merë e shpirtin. Më mra, jo, beza. Merë e shpirtin, merë. Pia, ha. Forca, bëni qik tifo, bëni qik tifo. Beza, beza. Bëni qik tifo, bëni qik tifo. Zoti beza. Aj, ta gëzosh, oti, aj. Ni, ti. Aj, ta gëzosh, forca. Ja, më ke pia, ja. Jo, ti ke pije, se të nëmë. Jo, jo. Shalat bi boshe, në fundë, osa mirë. Leja ti. I se përna, përna vjellë. Hes. Hes. Hajde. Hajde, Zari, ma, ve ka rikën. Bravo, Zari. O te. Ja, pja, Zari. O te. Rëzullohë. Qajra? Kjo është. Këtëherë? Jo, jo, ishte kjo, vla. Jo, mësë... Kjo, kjo, apë, mësë ta më më të shi. 7-10 më ke, po hajtë. Parë të bulla, jo. Në fakt, atë pata i, po... Ik, që? Kushe ka rrasë? Jo, hëse pi unë për ty, Elisabet. A mundë? Unë, Elisabet. Jo? Sa mos e ndiko me i... Elisabet, ullë, ullë, ullë. Hëse kam shty shumën. Uuuu. Qa është? O, kjo është e mirë, Elisabet, në duket. Qumë është, pa. O, qumë është besë. Me qëkullat. O, zotë në një ma. Një, di. Ti me punë. A, kjo që i ka pak e mirë. Ti me punë. A, pje aty. Ha, më, më zvjerë. Tira, pi, tira, hajtë. Hajtë, samet. Më qëllë pa piju. Pa piju, samet. Shkot. O, shqis me aja verë, da mirë një pjesë. Samedi, samedi. Oh. E, avash, samet avash, mire me nga dalë. Merë shumët, kapë atë të bardën atje, op. Po, vazhdojnë, vazhdojnë. Po, be, jo mos fi. Si, a fi dhe ti? Kadri janë stash. Qo? Kadri. Kadri. Osa me? Nuk dollë.
Po shkoj dhe të pusht? Me i luk, me i luk, haj me luk, haj me luk. Edhe pak, edhe pak. Shine gungë. A, ashtu. Si këtë zimi ta heqë. Zimio! Zimio! Ja, zimi e piu, bëllë nido. Pije, kapë. Dosh. Ja, mëra. Ha, s'ka gjë. Jo, si jam unë. A tu lemon, bra. Unë e parë. A tu lemon. Valentina. O, bro. Unë e kapi. A, shki jetë. Ska, ja, që kjo, që kjo. Ja, mos ma bën me hile, ska. Pje mërë, o gjelë mos bëni këshu. Ska, gjë, që... O, ska, që kjo që to. Ska, që... Elë një herë, se du bëgjë, elë një herë. Se në ti, o gjelë. Ik. Ik të përna vjetë. Në gjurë. Hajtë, forca ndrejë. Kanë qënë kanë burat e vëllë, si në kotës këndërbë. Tja dhe iherë? Po. Cila? Qënë kjo raki apo vodka? Uj, bja. Raki apo vodka? Farë vodka. Ua, vodka. Qa është? Ta është në dhjurë. Uj, kanë kanë. Jamone, jamone! Hajt, merë, merë, me shumë. Jo, jes leo të ujti. A, raki. O, ik, seriosisht. O, këtë rimaj, o, këtë rimaj. A, raki. Oj. Seriosisht, vje me vjell. Hajde, rëtullo, rëtullo me gisht. Rëtullo me gisht, rëtullo me gisht. Shtë edhin, mas bëzhur. Ti e kënë të arzi, Valentina. S'kam fri. Jo, s'ke fikti, po vje me vjell. S'kam më bësh. Ja, jesë të i doshu që... A, bëje prapë, leta bëj prapë. Tia, nuk je kashe? Tia, e është qoraj, nuk shiko. Vetëm ti shiko. Janë qënë konë burate dhe ucina... Valentina, Valentina! Jo, jo, e t'lutëm shumë që... A të remone, bro. A e cëti që fruta i bëja ty atë, Valentina jo. Ja, ja.